Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Hidhni dy pika në vesh nga kjo dhe shëroni 100% problemet me dëgjimin. Me kalimin e moshës, shfaqën problemet të ndryshme në trupin e një rjutë, së mundjet nuk njohin moshë në gjinia apo ratës, Nda e gjithmon duhet të jemi vigilent për të ditur se si ti trajtojmë ato qofte dhe në mënyrë naturale. Në vijim do t'ju prezentojmë një kur me hudhër e cila është karakteristike dhe ndihmon në mënyrë të shpej dhe adekuate problemet me dëgjimin. Për bërstit për kurën janë tre thelpi hudhër, vaj u liri, një shiring për të hedhur dy pika dhe pambukë. Përgatitja, pastroni mirë e mirë hudrën dhe më pas, hidhni mbi të vaju liri. Lërë një përzirjen për pako të qëndroj, diri sa të marin më të mire në njëra tjetrës. Përdorimi, aplikoni nga 2 dhe në 3 pika në gjdo vesh dhe më pas, përhapeni me pambuk lëngon edhe redh veshit. Pas përdorimi të kësaj kure, do të vini re se jeni duke rikuperuar aftësin tuaj të dëgjimit. Hudra është një kampion i vërtet në mesin e produkteve të shëndechme. është e nevojshme për të parendaluar ftoje dhe për të forcuar sistemin imunitar. Hudra ka veti antibakteriale dhe antivirale, ndihmon në reduktimin e ojntjes dhe lehtësimin e dhimbjeve. Udra është një ilaci mirë për të eliminuar dhimbjet e veshit. A i përmban komponime që dhe përtoj në lokur dhe përthithen brënda veshit duke siguruar vepri më anti-inflamator. Hudhër për dhimbje veshit. Njafton një thelpi hudhër për të shty për dhimbjen. Bështileni me një lecë këtë bu dhe vendoseni në vesh për 30 minuta. Ky proces lehtëson në dhimbjen dhe ndihmon po ashtu në shërim, mos të vendos një hudrën shumë thellë në vesh, mos përdor një një thelpi hudrë shumë të vogël, bëho një gati për një erë hudrë pas një procedurët të tjilë. Hudra ka një erë specifike për shkak të alicinës e cila është një kimikat që prodhohet kur hudra shkatërohet ose në ingredientin e qelizave. Alicina është një antibiotik natural për të cilin ne e vlerësojmë ka që shumë hudrën. Alicina është një substancë e fort ndaj për të mbrojtër lëkurën nga djeget, është mirë që të përdorni një co plecke, sepse hudra bie në kontakt me lëkurën. Si të trajtoni në mënyrë naturale, zhurma dhe fishkëllimat në veshë, Gjatë ditëve të ftohta të dimrit është shmës të nërmale që të ndjeni, një zhurm të qudichme në vesh si pasoj e kontaktit me të ftohtin, por nësë të ndjeni një zhurm dhe tringëllim të qudichme, gjatë kësaj kohë është momenti që të shqetësojni dhe të kontaktoni me mjekun tuaj, mund të jetë fishkëllim, tringëllim, gjëmim, kumbim, apo edhe tjeshtë pulsim që e ndjenë vetëm pacienti. Kjo gjëndje shëndetsore njohur me emrin tinitus prek po thuese 17% të popullsis në botë dhe ajo mund të kryohet në veshin e jashtëm, të mesëm apo atë të brëndshëm. Shka që të zhurmave në vesh janë të ndryshme dhe ato përfshin, dëmtimin e qelizave të dëgjimit, së mundjet në zonën e dëmbëve dhe nofullave të morin e nervit të dëgjimit, së mundjen e zemrës dhe qarkullimit të gjakut, që regullimet metabolike, së mundjet e veshkave, që regullimet hormonale e të tjerë. Tini tu si mundet që të jetë edhe si pasoj e përdorimit të disa i lacheve, në qoftë të se keni një problem të tilë, në juftojmë të vazhdojni dhe të dëgjoni këtë video. U thëllë Uthulla e molës ka në përmbajtjen e saj përbërës me veti antimikotike dhe antiinflamatore të cilët neutralizojnë agentët e jashtëm që shkaktojnë zhurmat në vesh dhe e kulibrojnë një kohësisht dëgjimin. Në një gotë me ujtë të ngrot, shton një dy lukgjele, uthull mole dhe më pasë, për zdjeni dhe mendime në një shiringe hidhni vazhdi mirë gjatë ditës, dy dherë në tri pika, ose në momentet kur ju duket se keni fishkëllima ose o shëtima të veshit. Hudra përmban alicin e cila përbëhet nga përbërës aromatik me veti, antiseptike dhe anti-inflamatore të cilët, absorbojnë me një herë nga qelizat e brëndshme të, të lëkurës dhe timpani veshit. Merë një 2 dhe në 3 thelpi hudhër dhe skuqeni me 2 dhe në 3 lukë gjele vajstë të sami. Pas të vini re që hudhra ka marë në gjyrë, hiqeni dhe lëre një vajnë të ftohet. Mendime në një pikatore jo shtoni 2 dhe në 3 pika Pikatore, vaj në vesh dhe mbuloj me nap të ngrohur para prakisht për 30 diri në 35 minuta. Do të ndjeni një leht të stim të me një hershëm. Ginger Vetit antibakteriale të ginger indihmojnë në trajtimin e tringëllimave të veshit dhe luftojnë agentët patogen të cilët shkaktojnë infekcionet e ti. Komponimet anti-inflamatore zvogëllojnë inflamacionit dhe ullin, djenjë e ëntjes. Mirë një një gotuj dhe vendoseni të zdihet për 5 minuta. Pas i të shih një bulzat e para të vlimit, shtoni një lukë gjele me gjingër pluhur. Pas i ta filtroni, shtoni disa pika në vesh dhe mbajni për disa minuta. Këtë rajtim kontrolon presionin e veshit dhe ullë ndjeshën fishkolimat. Udra dhe qepa munden që të rikthejnë dëgjimin. A i keni vënë në reko të fundit se po dëgjoni më ndjeshëm, si kur ju ka humbër dëgjimi i qartë, nëse mendoni saftës si a juaj për të dëgjuar dialogët dhe tingujt të shreduktuar ndjeshëm gjatë viteve, me stiguri po përjetoni një njëloj humbje dëgjimi. Lajmi mirë është se disa përbërës natural munden të ndihmojnë, në parandalimin edhe madje në humbin e dëgjimit. Qepët për shembul konsiderohen të jenë një ilaq i fuqishëm natyror për ata të cilët vuajnë nga humbja e dëgjimit. Një tjetër për bërës është hudra e cila konsiderohet nga shumë njërës të jetë te për e rëndësishme për dëgjimin dhe veshët tuaj. Këtu është një recet e cila përbëhet Ka këta dy përbërës dhe rekomandohet shumë për njërësi që duan të përmjërsojnë dërgjimin e tyre. Përbërësi që do t'ju duhen janë, disa therpin hudre, një luk gjele vaj u liri, 5 ml lëngë qepe, garza të sterilizuara ose pambuk, u dëzime, hidhe një vaj në u lirit në një gotë, pas taj shtypni thelpin të hudrës që të lëshojnë lëngun e tyre. Përzjeni lëngun e hudrës me lëngun e qepës dhe vajnë e ullirit. Për këtë recet mund të përdorni edhe ndo një blender ose shtryse frutash. Rekomandohet që të derni 3D në 4 pika të kësaj përbërje nëse cilin vesh duke përdoru një kapak pas aplikimin buloni veshët me garz ose topa pambuku. është të rëndëstishme të mbani mënd se kjo recetë nuk është një zhidhje për të gjitha lojët e humbjeve të dëgjimit. Në rast të kure toni, se dëgjimi juaj është do pësuar shumë, zhidhja duhur është që të shkoni si të këdoktori. Dhe, siç që rekomandojmë gjithmonë, parës e të provoni këto këshilla të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë gjithmonë që të konsultojni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!